ti. Shikoj sytë tu, shikoj, pika pika, plot me ngjyra, se cili I veçant, dhe unë krijova se cilin. Unë krijova gjithçka, universin, dhe ty, të dhash personalitetin tënd. Të bëra të pastër, kompleks, dhe çdo ditë, të jap jetë, të dua, por diçka ndodhi. Ti më mashtrove, nuk besove tek unë, më katove. E ndërpreve lidhjen me mua, edhe pse je ende gjallë, po vdes nga dalë. Prandaj kërkon që t'ju. Për të mbushur boshllëkun. Por asgjë s'funksionon. Vetëm po të vret më shpejt. Dhe na ndan gjithmonë më shumë. Për çfarë po kërkon? Që ti të vdesësh. Të krijova jo për të shkatruar, por që të më njohësh. Prandaj u bëra si një nga ju, një krijesë e prisht. U tundova, por s'më katova kur. Erdha të të shpëtoj. Ke shumë mëkate. Ato kushtojnë, ti kush duhet të vdes, ti ose unë, prandaj mora më katim të në mi vete. E shkëmbeva jetën time për tënden, dhe vdisha unë në vendin tënd. Sepse të dua. Pastaj, unë jam rruga e vërteta dhe jeta, unë jam Jezusi. Nuk erdha të të ndëshkoj, erdha të të sjell prapë në jetë. Mbështetu tek unë, do të të falë dhe të jap jetën e përjetshme. Unë të dua. I bëra të gjitha këto, që të kemi miqësi bashkë. A do të më ndjekësh?